Pavarësisë së Shqipërisë, ditëlindje e komandantit legjendar Ademi Ashari dhe dalja e parë publike UÇK-s bashkoi krerët institucional e politik në prekazin heroik. Presidenti Javjosa Osmani tha se 28 nëntori është moment reflektimi për atë që heronjë shqiptar kanë bërë për atë veun. Është pikrisht flamuri kuqezi dhe data 28 nëntor, që është ditë që na kujton se cilit prej nesh, çmimin e liris, çmimin e lartë të liris, por njëkohësisht edhe sakrificat që janë bërë për shekuj në mënyrë që të gjithë të jetojmë të lirë. Ndërsa krye kuvendari Glaukon Jufca tha se prekazi është vendi ku ka ndodhur sakrifica më e lartë e popullit të Kosovës për liri. 28 nëntori në Kosovë gjithmonë fillon në prekaz, këtu ku ka ndodhur sakrifica më e lartë e popullit të Kosovës për liri, dhe këtu ku është ngjizur lufta e lavdishme e UÇK-s. Për homazhe erdhi edhe ministri i mbrojtjes Ejup Maqedonci. Nën kryetari i PDK-s Uran Ismaili, i shoqëruar nga kryetari Skënderajt e drejtues të tjerë të partisë, tha se fati e deshi që komandanti legjendar Ademi Ashari të ishte ndër kolosët shqiptar. Jemi këtu për nderimet në memorialin Ademi Ashari, në nëntorin SP4 të shqiptarve, që është po ashtu edhe ditëlindja komandantit legjendar Ademi Ashari, që tregon që dhe fati evulosi që të ishte një ndër kolosët shqiptar. Gjatë ditës shumë qytetar nga vende të ndryshme bën homazhe në kompleksin memorial për ndërtën 28 nëntorit.